Bismillahirrahmanirrahim. Vëllezër të nderuar, besimtari për ta ruajtur dunjan dhe ahiretin e tij, duhet të i kushtoj kujdes të madh shëndetit të zemrës që e mban në gjoks. Ta mbroj atë dhe ta pastroj vazhdimisht nga smundjet që mund të i paraqiten. Një prej smundjeve që më së shumti e mundon dhe e rëndon zemrën është zilia, smira, në gjuhën arabe hasedi. Zilia, po të zej vend në zemrën e njeriut, e prish atë. Po kjo, apo sherri i zilis, nuk ndalet vetëm tek personi që e ka, po ajo ndikon edhe në prishjen e marrëdhënieve me të tjerët. Dhe kjo është ma e dëmshme, sepse kur të përhapet në një shoqëri, sikur që e dëmton personin, ashtu e dëmton dhe i bën sherr të madh edhe shoqërisë. Patjetër se kjo cilësi e ulët, apo smundje e zemrës është ndaluar nga Allahu dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam. Çdo gjë që është e dëmshme për njeriu dhe për shoqërinë, ajo është e ndaluar prej Allahut subhanahu wa taala. Allahu pyet në Kur'an në formë qortimi: Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlih? Apo i qojnë zili njerëzit për mirësit që Allahu ua ka dhënë? Po i qojnë njerëzit, po bëni zili ndaj njerëzve për të mirat që Allahu ka vendosur t'ja jep atyne? Ndërsa pejgamberi alayhis salatu wassalam thjesht, qartë dhe prerë urdhëron: la tahasadu, mos qoni zili. Është thjesht dhe e qartë për me kuptu. La tahasadu, mos bëni zili ndaj të tjerë. Nuk është ndaluar kjo smundje vetëm se është shkaktarje e prishjes dhe shkatrimit të njeriut si person, po dhe shoqërisë në përgjithësi, siç e përmendëm edhe më herët. Pejgamberi alayhis salatu wassalam e përmend se kjo ka qenë smundje e popujve të mahershëm dhe ka qenë shkaktare për devimin e tyne, po në të njëjtën kohë gjendit edhe në mesin e muslimanëve të kësaj kohe, pra të ummetit Muhammedit alayhis salatu wassalam. Me një hadith thot: Dabba ilejkum da'ul umami qablakum, al-hasadu wal-baghdha. Është e përhapur mesin tuaj sëmundjet e popujve të kaluar. E ato janë zilia dhe urrejtja. Çka do të thotë fjala zili, smir apo hased? Zili do të thotë urrejtja e njeriut të i sheh të mirat e Zotit tek tjetri. Moskënaqësia e njeriut dhe këtë e ndjen me zemër dhe pastaj mund të kaloj në fjalë dhe në vepra, të i sheh të mirat tek tjetri. Po ato të mira, Allahu azza wa jall ka vendosur që të jenë tek tjetri. E kjo është një mospajtim me caktimin e Allahut. Apo ndryshe, ta urresh njeriu për mirësitë që Allahu ja ka dhënë. Si arrihet deri tek zilia? Apo çka e ngacmon zilin që ajo të zgjohet dhe të forcohet në zemrën e njeriut? Janë 3 shkaqe kryesore. E para, mund të jetë një fjalë apo një vepër që vjen prej tjetër kujt dhe që për ty është e papranuar dhe e papëlqyeshme, nëse nuk mundohesh ta harrosh apo ta arsyetosh personin
apo të mirësh vesh me të, ajo rritet në zemër, zhvillohet, e madhon shëndrohet në zili, në hidhrim, urrejtja dhe në armiqësi. Dhe kjo është shkalla më e lartë. Ai që e fillon me çu zili dikon, nëse nuk gutet për ta shëruar atë, ajo vazhdon dhe rritet. Prej zilis shkon në hidhrim. Mas hidhrimit, urrejtje edhe në fund në armiqësi. E dyta, frika se mos po humb diçka nga pasunia, autoriteti dhe respekti. Këto pra janë burimet të zilis dhe kjo ndodh në mes ortakëve mas shumti, në mes njerëzve që merren me të njëjtën punë. Allah subhanahu wa ta'ala thot Kur'an: "Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum 'ala ba'd." Shumë bashkëpronar, shumë ortak i bëjnë padrejtësi njëri tjetrit dhe burimi i kësaj padrejtësie vjen nga zilia. E treta, zilia mund të vjen edhe tek fëmijët në mesveti, fëmijët në mesveti për të arritur dashnin e prindërve. Dhe kjo nëse nuk shërohet nga prindrit, ajo zili rritet me rritjen e tyre. Nëse prindi është i pakujdesshëm në shërimin e zemrave të fëmijëve tyre nga zilia, ata çdo ditë që e kalojnë dhe bëhen më të moshuar dhe rriten, ashtu ju rritet edhe zilia në zemrat e tyre dhe inati, smira dhe armiqësia. Zilia përndryshe është 3 lloje. 2 janë të ndaluara haram dhe 1 është e lejuar. E para është ta çon zili tjetrin për të mirat e Allahut që ja ka dhënë. Dhe mundohet, uron, lëviz që t'ja largoj ato. Dhe për këtë e përdor zemrën e tij, gjuhën, po edhe gjymtyrët e tij. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Am yahsuduna an-nasa 'ala ma atahum Allahu min fadli, faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal-hikmah wa ataynahum mulkan 'azima." A u kanë zili atyre njerëzve për atë që Allahu ka dhënë? Ne ua kemi dhënë pasardhësve të Ibrahimit librin, ua kemi dhënë Teuratin dhe Injilin, wal hikma dhe urtësinë, wa ataynahum mulkan 'azima, dhe atyre në kohën e Sulejmanit dhe Davudit a.s. u kemi dhënë pushtet të madh. Pra kjo është vepër e Allahut. Ky është vendim i Zotit. Dhe ti me zilin tënde që ke, po e kundërshton këtë vendim. Pra kjo është e rrezikshme. E dyta, lloji i dytë pra i zilis, që është i ndaluar, dëshiron dhe uron që të tjerët të mbesin në vështirësi, në vuajtje, në skamje, në ignorancë. Urren që të tjerët të pasurohen. Nuk të pëlqen që të tjerët të përparojnë dhe të kënaqen. Dëshiron që të tjerët janë të nevojshëm për ty dhe dëshiron që ti ta kesh në dorë kur ke dëshirë të u ndihmosh atyne dhe të i mëshiron ata. Përndryshe, zemra jote nuk ka. Zilia apo lloji i tretë i zilis, që është i lejuar, zilia e mirë, zilia e kërkuar. Të kënaqesh për atë të tjerët që përparojnë, të kënaqesh me përparimin e të tjerëve, me arritjet e të tjerëve, po ke dëshirë që edhe ti t'jesh sikur ata. Pra mos t'kesh dëshirë që aty me të humb ajo. Ke dëshirë që t'i vazhdon, po edhe ti t'jesh sikur ata. Kjo është zili, apo konkurim, apo gara në punë të mira. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadith thot: "La hasada illa fi ithnatayn. Rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fi al-haqq, wa rajulun ataahu Allahu
حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Nuk ka zili të lejuar vetëm se ndaj dy vetëve, ndaj dy personave. Njeriu që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë pasuri dhe ai e harxhon atë në punë të mirë dhe në të vërtetë, dhe njeriu të cilit i ka dhënë Allahu dituri dhe hikmet, urtësi, dhe ai gjykon sipas saj dhe i mëson të tjerë. Pra një njeri që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë pasuri dhe i shfrytëzon ato në të mirë, atë mund ta bësh zili, mund ta çosh zili, mund të kesh zili ndaj tij, po jo që ti ulet atij, që të mos ketë sukses. Ai të ketë sukses dhe ti një ashtu të bësh sikur ai. Një ashtu edhe për atë person që Allahu Azza wa Jall i ka dhënë dituri dhe ai gjykon me ta në të drejtë dhe u mëson të tjerëve. Ke dëshirë që ti të jesh sikur ai. Dhe kjo nuk ka asnjë të keqe. Kjo lloj zilie është cilësi e besimtarëve të drejtë. Ndërsa dy llojet e para, të cilat nxisin urrëtie dhe përçarjen mes njerëzve, është cilësi e munafikëve. Allahu na ruaj. Nëse kalon nëpër zemrën e besimtarit dhe i lëshon rrënjët e saj thellë atë, ai duhet shpejt të pendohet, shpejt të kërkon falje nga Allahu Azza wa Jall dhe ta lut Allahun që ta shëroj atë sa më shpejt. Sepse po të i shti zilia, thellë, rrënjët e saj në zemër, bëhet gati e pamundshme të shërohet zemra. Atëherë ti i thu mos bën zili, mos i çoj natë njerëzit, e kështu me radhë, ai nuk e kupton atë. Mundosh në shumë mënyra t'ia shpjegosh, ai nuk e kupton sepse janë verbu syt. Zilia ja verbon syt njeriu dhe derisa ta kuptoja, është një punë e madhe duhet me u bë me ta dhe pastaj duhet për një kohë gjatë ta pastroj zemrën e tij. Padyshim se zilia lën pasoja dhe bën dëme te personi dhe shoqërisë. Prej dëmeve të saja janë refuzimi dhe mospranimi i caktimit të Allahut. Pra një njeri ziliqar ka probleme të mëdha, ka probleme drejt për drejt me Allahun subhanahu wa ta'ala. Ai nuk i bën dëm vetës tij me dhimbjen që e ndjen në zemër, apo me gjestet e tija, me fjalët e tija që i bën ndaj tjetrit. Sepse zilia e parë fillon në zemër. Ndoshta nuk mund të hetohet në vepra. Me kalimin e kohës ajo edhe shfaqet, me fjalë apo edhe me vepra. Përveç që i bën dëm vetes dhe të tjerëve, atëherë po hy sikur me dasht me ndërhy në vendimet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është më e rrezikshme. Refuzimi dhe mos respektimi i caktimit të Allahut. Ziliqari nuk është i kënaqur me atë që Allahu ka dhënë njerëzve. Kur njerëzit pasurohen, kur njerëzit kanë sukses, kur njerëzit fitojnë autoritet dhe ti nuk kënaqesh, gjitha këto vijnë prej Allahut. Dhe Allahu Azza wa Jall nuk pyetet për veprat e tija, por njerëzit pyeten. Kështu ka thënë Allahu Azza wa Jall, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allahu nuk pyetet se çfarë vendos dhe çfarë bën. Po ata njerëzit pra pyeten dhe gjykojnë për punët e tyre. E dyta, ziliqari e mohon dhe kundërshton hikmetin dhe urtësinë e Allahut në shpërndarjen e riskut, në shpërndarjen e të mirave të Allahut. Çka thot Allahu Azza wa Jall? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, nahnu qasamna ma'ishatahum fil hayati dunya. وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ. A thua ata e përcaktojnë mëshirën e Zotit tanë, ata e caktojnë të mirat e Allahut, ne kemi përcaktuar ndër ta gjendjen e jetës në këtë botë. Dhe ne kemi ngritur në shkallë të larta disa mbi të tjerën. Kaq. Ky është vendimi i Allahut, është urtësia e Allahut. E treta, prej pasojave të zilis është që ajo t'i azgjëson të mirat. Bëhen shkaktare që të mirat që i bën me t'u shlyje. Pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë iyyakumul hasad. Vini ani mendën zilis. Kujdesuni mos bëni zili.
فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب sepse ajo I han, I djeg të mirat, sevapet, sikurse që I djeg zjarri drumt. Bazilia I shkatron sevapet. Sikurse zjarri që I shkatron dhe I djeg drumt. Kështu ka thonë pejgamberi alayhis salam. Iblisi bëri zili ndaj Ademit dhe përgatiti shpirtin e tij që të rebelohen ndaj Allahut. Dhe si pasoj u larguan nga mëshira Allahut dhe u mallkua për gjithmonë. Si të ruhemi nga ziliqari. E para të I kërkojmë Allahut Azza wa Jall mbrojtje, të na ruaj nga ziliqari dhe nga sherri I tij. Allahu Azza wa Jall në surën Al-Falaq po na mëson kur thot kul a'udhu bi rabbil falaq. Thuaj kërkojmë mbështetje tek Zoti I Argut, tek Allah subhanahu wa ta'ala, dhe në fund të ajetit, në fund të surës, ajeti I fundit, thot, wa min sherri hasidin idha hasad, dhe më ruaj nga dami, nga sherri I ziliqarit, kur vepron me zili. Pra, o Allah, më ruaj nga ziliqari dhe nga vepra ti kur bën zili, kur vepron me zili. E dyta, të bëhemi sa më të devotshëm, të kryjmë obligimet dhe të ndalohemi nga ndalesat. Po të bëhemi të devotshëm, nuk mund të na bëj askush dëm. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thot, jo, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Në qoftë se ju duroni dhe bëheni të devotshëm, dinakria e tyne nuk do t'ju dëmtoj aspa. Pra, prej neve kërkohet që të bëjmë sabër, të durojmë dhe të bëhemi të devotshëm. Nëse arrim këtë shkallë, dinakria dhe sherri njerëzve nuk mund të na bëjë asgjë, nuk mund të na arrijë. E treta, mbështetja në Allahun. Duhet të mbështetemi Allahut Azza wa Jall për çdo gjë. Allahu thot në Kur'an, وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kush I mbështetet Allahut, Allahu I mjafton atij. Kur lidhesh me Allahun Azza wa Jall, Allahu të ruan dhe të mbron nga sherri njerëzve. E katërta dhe e fundit, mos u merr me ziliqarin. Injoroj atë, mos ja kthe, mos ju përgjigj. Po të kesh mundësi, dhe kjo është më e mira, po të kesh mundësi, bëni mirë ati, ai le të çon zili. Ti bëni mirë ati, kështu që sjellja jote e mirë mund ta shpëtoj atë. Mund të bëhet sjellja jote e mirë, mund të bëhet shkaktare që ai ta kuptoj gabimin dhe të drejtohet dhe të udhëzohet. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot: وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Nuk është e barabartë e mira dhe e keqja. Andaj të keqen ktheje me të mirë. Se atëherë ai mes teje dhe atij ka armiqësi mund të bëhet mik dhe shok I afërt. Pra kthimi nëse dikush të çon zili apo të bën keq në përgjithësi, ti ja kthen atij me të mirë, ka mundësi që atë ta kthej në arsye, të mendoj mirë dhe të kthehet dhe të bëhet mik I afërt yti dhe shok I afërt. Allah na ruaj nga zilia dhe ziliqarët. Allah na ruaj zemrat tona nga çdo smundje e saj që mundet të na paraqitet. Allah na I fal gabimet tona dhe na mëshiroft. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.